çka ka ndodhur me atë debatin që u nxiti pas deklaratës së presidentes, do të thotë është rri përtypje, është rri përsëritje një debati, një debati të vjetër i cili është që 22 vjet do të thotë çarkullon në mediat e Kosovës, politikën kosovore, debati i cili bëhet më shumë ti për përfitimet politike të atyre që më spak kanë bërë diçka në koshare ose rreth koshares. Po thasë, është kjo, ky debat në thelbin e tij është diçka e turshme. E turshme sepse e fyn kujtimin e atyre 114 dëshmorëve të koshares. Po e marë vetëm një rast krahësimor. Ju keni mujtë me po se qëfar tërtmani është duke i dhenë Serbia betejës të koshares. Do të thotë, kanë investu miliona. Kanë bërë shumë filma. Kanë bërë një dokumentar, do të thotë, nivelit hollywoodian, për nga cilësia, artistike, dhe cilësia. Do të thotë, ata faktikisht janë duke e ndërtu një narrativ të dytë për Kosovën, një mit të dytë sërbë për Kosovën, të bazume në bibet e në koshares. Ne që kemi bërë këto 22 vjetë? S'kemi bërë asgjë përveç se e kemi përdorë, e keq përdorë, e abuzu, e shpif, e genu, e mashtru, këtë betej për qëllimit e ulta partijake. Sot ne ende nuk e kemi një dokumentar, të një cilësie që për një me meriton me uquj dokumentar historik për atë betej. Kemi lafologji, kemi thashëtheme, kemi interpretime partijake, interpretime personale, dhe të të. Beq një sen për du me ditë, për du me a thonë juve edhe qytetare. Po të egzistonin këto loj përqare që për i përmenim, jo na me hinë koshare, po asë mi ofru s'kishin mujtë koshares. Me pas e gjistu këto loj animozitetesh, përqamjesh, jo rrugova, jo hashimi, jo që këje, jo farku, o s'kishin mujtë mi ofru kufinit heqë. Se jo me hy mrena, me depërtu mrena, ato edhe me kryu një zonë të madhe të lirë, me të ndesë për me zbrit në rafëti. Vetë fakti që ne, do të një brigadë relativisht e vogë, që kemi pasë për balë rrëth 4.000 trupa, specializumë, korpusin e Prishtines, kemi pasë për para. Korpusin e Prishtines ka qenë atje? Po, një njësik i korpusin e Prishtines. Për 2 mujë reshtë. Aty për ditë ka posë tëftime, për ditë ka posë granatime. I duhet me ditë se gjysme e brigadës është plagusë, rrëth 500 vetë. Ta shme ndojnë ju këtë situatë edhe projektojnë i krejtë animozitete për qamë i në atë kontekst, për dukemi qisharak, dukemi tragikomik. Dhe natyrisht përqyemi mesaj shumë të keqë. Mesaj që i frynë kujtimin aty në njerëzve, aty në djemëve që në vratu, e dëmëtën të vërtetën asoj lufte, dhe në basë e kryonë rëthonat që nesër historiografia botnore, me marë si referencë interpretimin sërbë e jëtunin. Se na kemi mirë në batakun e thashëthemeve, në batakun e jo ky, jo aj, jo ti si konë, jo ti s'ke bokshtu, jo ky, jo ky. Dhe më kemi mirë në batakun lokalist, batakun e thashëthemnojës. Kështu, dhe më po e rrezikojmë me budalakit tuna, me ignorancën tunë, historike, po e rrezikojmë të vërtetën e kësaj peteje te për të nësishme të ushtri shlimtarët Kosovës. Po e rrezikojmë situatën kur nesër, historiografia botënore, kam ju referu porime më sërbë. Qysh ka ndodhë 100 herë gjatë historisë? 100 herë gjatë historisë. Pse ka ndodhë? Jo, pse sërbet kanë qenë, dhe të të matë menë, për ne kemi bërë budalakit ma. E tutëm, friksohëm, që njëta gjë pëndodhë edhe me petejnë e koshorës. Ka që kishëm?